Përshëndetje të nderuar nxënës. Po sot kam zgjedhur njësinë mësimore nga klasa e 7, numrat e plot. Në vëzhgim paraqesim boshtin numerik në të cilin janë shënuar numrat e plot, duke filluar prej numrit -10, minus 9, minus 8, minus 7, minus 6, minus 5, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, ose plus 1, plus 2, plus 3, plus 4, plus 5, plus 6, plus 7, plus 8, deri në plus 9, plus 10. Te tani keni mësuar ose punuar vetëm me numra pozitiv. Por tani do të mësojmë dhe punojmë me numra negativ. Numrat pozitiv mund të shkruhen edhe me shenjen plus, pra mund të shkruhen edhe me shenjen plus, por nuk është e detyrueshme. Mund edhe pa shenjen plus të shkruhen numrat pozitiv. Për shembull, numri plus 3 zakonisht i shkruajmë si 3. Pra, plusin e nënkuptojmë, ndërsa numrat negativ patjetër të shkruhen me shenjen minus. Termometri është një shembull praktik për boshtin numerik. Ja, për shembull, termometri për matjen e temperaturës, do me thënë duke filluar për minus 5, minus 4, 0, 1, 2, 3, 4, 5, deri plus 1, plus 2, plus 3, plus 4, plus 5, plus 6, plus 7, plus 8, deri në plus 9, plus 10. Ja, në përmes shembuj të shohim radhiti numrat e dhënë duke filluar prej më të voglit. Ja, dhënë disa numra. 5, minus 6, 2, 0, 2, 8, 0, minus 1, minus 8. Dhe tani të tyre jonë është të rallitëm këta numra duke filluar prej më të voglit. Këta numra mund të shkruajmë edhe kështu, numrin 5 e shkruajmë, me parashenjën plus 5, ose 5, mund të shkruajmë numrat pozitiv, me parashenjë ose pa parashenjë. Plus 5, minus 6, plus 2, plus 8, 0, minus 1, minus 8. Tani, nga boshti numerik mund të shohim se radhitja e sakt është prej boshti numerik që e vëzhgjetohen paraprakisht, mund të konstatojmë se numri më i vogël është numri minus 8, andaj vjen min numri minus 6 që e pamë në boshti numerik, ose të termometri, minus 1, 0, mandaj vjen numri 2, mandaj numri 5 dhe më i madhi për të gjithë numrave është numri 8. Këtë numri 8 është më i madhi për të gjithë. Pra, në rastin e fundit i radhitëm numrat duke filluar prej më të voglit duke shkuar dhe në fund numri më i madh. Mund të mbledhim numrat e plotë duke lëvizur përgjatë boshtit numerik. Për të shtuar numrat pozitiv, lëviz gjatas, kur shtojmë, a për të shtuar numra negativ, lëvizi majtas boshtit numerik. Mund të zbresim numrat e plot duke lëvizur gjatë për gjatë boshtit numerik, në krah të kundër nga kahje, në kahje të kundër nga kahja që e përsekton shenja, për të zbritur numër pozitiv, lëvizim edhe majt, për të zbritur numër negativ, lëvizim në të djathtë. Për shembull, mendimin e boshtit numerik njëso. Ja, këto detyra në A dhe në B, minus 4, plus 7, dhe minus 1, plus minus 5, duke vizatuar boshtin numerik, edhe në Q, C, minus 2, minus plus 4, dhe në Q, 3, minus 5. Për të shtuar numrat pozitiv, duhet të lëvizim gjatës. Fillo tash në dyrën e na. Fillojmë prej numrit minus 4 në boshtin numerik dhe numëro 7, plus 7.
Gjatës. Ja, po është i numerik, fillojmë prej 4-s, edhe lëvizim gjatës. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, plus 7 lëvizim. Shqieta lartë tregon lëvizjen e saj. Dhe më prej minus 4-s nisim, lëvizim për 7, numra gjatës dhe arrim të numri plus 3. Si shohem, zgjedhja është të plus 3. Këtë mund të shohem edhe si numër 3. Pra rezultati i zyres në A, minus 4, plus 7, qenë ka 3. Të shohem dhe tyre në B. Për të shtuar numër negativ, duhet të lëvizësh majtës. Tham paraqitësisht, prandaj fillojmë prej numrit minus 1, në boshin numerik, dhe numëro 5 hapa majtës. Ja, e paraqesim boshin numerik dhe fillojmë prej minus 1-shit. Tash hapat e lëvizjes janë majtës. 1, 2, 3, 4, 5. Në të majtës, minus 5. Shqeta majtës. Prej minus 1-shit, kur zbresim minus 5, pra zgjedhja është arrim të numri minus 6. Zgjedhja finale ose përfundimtare është minus 6. Të shohim këtyre në C. Pra, për të zbritur numër pozitiv, duhet të lëvizish majtës. Fillojmë prej numrit minus D në boshtin numerik dhe numëro 4 hapa. Ja, pra, fillojmë prej numrit minus 2 dhe lëvizim majtës për 4 hapa. 1, 2, 3, 4. Të më dhe minus 4 hapa majtës, arrim të numri minus 6. Prandaj, zgjedhja përfundimtare është minus 6. Dhe detyra nën Q, për të zbritur numër negativ duhet të lëvizësh gjathtas, fillosh prej 3-sit në boshtin numerik dhe numërojmë 5 hapa gjathtas. Ja, pra fillojmë prej numrit 3 dhe fillojmë hapat i numërojmë. Domethënë minus 5, dhe më që i bje plus 5, 5 hapat gjatës, 1, 2, 3, 4, 5, në barit e numri plus 8, pra rezultati përfundimtar është 8, ose vetëm 8. Kur mbledhim apo zbresim numrat të mëdhej, nuk është e lehtë që të përdojmë boshtin numerik. Pra boshtin numerik mund të përdojmë vetëm për numrat të vegjil. A ne du t'i dim regullat për mbledhjen dhe zbritjen numrave të plotë. Plus, është barabartë me plus, për shembull, minus 4, plus 6, plus, më dhënë është plus, është barabartë me minus 4, plus 6, është plus 2. Kur në paraqitje të rasti, plus, minus, është barabartë me minus. Për shembull, minus 4, plus, minus 6, plus, minus ishte minus, minus 4, minus 6, minus 10. Rasti i tretë, minus plus është i barabartë me minus, për shembull, minus 4, minus plus 6, është i barabartë me, dhe më thamë, minus edhe plus bëjnë minus, minus 4, minus 6, minus 10, dhe rasti përfundimtar i fundit i katërti, kur në paraqitjen të dy shenjat të njëjta, minus, minus, është i barabartë me plus. Tash, minus 4, minus 6, minus ishte plus, dhe më thamë plus 6. Minus 4, plus 6. I bje plus 2. Në antë këtine regullave mund të punojmë dhe tyra me numra më të mëdhej. Njësot duke shfrizua regullat për mbledhjen dhe zbritjen në numrave të plotë. Ja, pra dhe tyra nën A, minus 8, plus 11, minus 8, plus ishte plus, minus 8, plus 11, në e për rezultatin për fundimtar 3. Edhe detyra nën B, tash kemi minus 6 plus minus 12 plus minus në e është e minus. Dhe më thënë, minus 6 minus 12, si zbritën dim, shenje përshuat dhe ta mblidhen, minus 18. Nën C, kemi minus 6 minus plus bëshim minus. Dhe më thënë, minus 6 minus 14, si zbritën dy numra të plotë, shenja tyre përshuar, këto dy numra mblidhen. 6 plus 14, 20, shenja tyre përshuar, minus 20. Dhe tyra
Ç tremdhjet minus minus, minus minus ishte plus, dhe thamë 13 plus 20, që rezultate përfundimtar është 33. Tash detyrat në 1 dhe dinë faqe 5 nga libri i matematikës së klasës 7, në faqe 5 i keni këto detyra. Detyra e para, radhiti numrat duke filluar prej më të vogël, siç e punon me shembullin e parë. Janë dhënë disa numra, nën A, 6, 1, minus 7, minus 9, minus 2, 5, nën B, minus 2, 3, 8, 0, minus 3, minus 7. Si që duket me i vogël të këtyr, detyra nën A është minus 9, detyra nën B është minus 10, detyra nën C është minus 20, detyra nën C është minus 23. Mandaj, i radhëtni vetë ju duke filluar nga më i vogli. Detyra e dytë, temperatura e ditës, temperatura gjatë ditës në Kosovë është 5 gradë Celsius. Natën temperatura është për 8 gradë Celsius më ftohtë. Sa është temperatura gjatë natës? Do të them, më ftohtë është minus. Edhe e pajtimi matematikisht edhe e punoni 5 minus 8 sa bëjmë edhe gjeni sa, dhjetë, sa është temperatura gjatë natës. Ju falënderit.